Fillojmë një mision tjetër këtu në GTA Online. Më duket këtë një mision që është mjaft i mirë, me sa përshikoj që ka 3x RP dhe 3x leket. Dhe besoj se mund të fitojmë diçka më shumë këtu janë. Me sa përshof, jemi vetëm 2 veta në këtë grup. Mund ta bësh vetë ose 2 persona. Dhe është ky hosti e la, më mirë vazhdoj vetë këtë. Me qënë se mund të bësh dhe vete, vazhdoj dhe vete. Shikojmë nëse mund të jeti vështira për i letë këmë misioni, nuk e di. Nuk mende se kam provuar. Shojmë një makinë. Besoj se duhet të shkojmë ta marrë atë makinë atje. Është larkë. Edhe afër nuk është. 3 milje larkë kemi këtë makinë. Kemi vetëm një jetë. Shikojmë mos kemi ndonjë nevojë për ndonjë antiplumb, ndonjë gjë. Antiplumb s'kemi fare. Kështu që të mundohemi ta bëjmë këtë misionin pa i humbur jetën. Se ndryshe nuk e përfundojmë dot. Orë ne kemi gati si në mbrëmje, 7:20. Është perëndimi dielli, gjë që na i bën të mos duket shumë pastër video, por gjithsesi këtë kohë kemi. Nuk e di pse më rastis çdo herë që los pothuajse në GTA ose në GTA Online, më rastis nata në të shumta të rasteve. Kemi bërë 1 milje, kemi edhe vetëm 1 milje e pak. Problemi në fillim sa hy në GTA është të pak të në gjeja kryesore duhet të bësh disa lek. Si pas atyreve rezultateve duhet të bësh të pak të në mbi 10 milion dolarë. Se fillim që të marrësh motorin fluturues edhe të bësh me bomba ndjekës, gjë që i lehtëson shumë misionet e ardhshme. Mirë po që të marrësh të bësh 10 milion është të pak si e vështirë të bësh dërtëra ato lek këtu janë. Mund të bëhet vetëm nëse ka dhe një mision që është me ofertë, si që bëjnë 2x ose 3x, ku mund të marrësh më shumë lek, hëshu po. Mund t'i bësh 2-3 milion brenda ditës. Po i afrohemi vendit, apo jo që nga një makinë në ecje. O, që nga makinë në ecje. Duhet të ndjekim këte. Ti mbim dhe shta për mes, në base është njëjtë a rrugë. A pas ka blokime, jo. Po arritëm të dalim në rrugët. Shëmë qërë makinë mund tjetë ajo, që është si në eci. Që duhet a marrë më të makinën e pa tjetër. Ky është misioni kësoj. Ah, e brava direkt. Si doli. Mos e prishëm. Këti kanë lënë ca lejkë, tu t'i marrë me këta sa mund t'in pak. 34 dolar, o, na doli policia. Kemi edhe këte policë. Shumë do një gjë për të fshyve. Ja, na duhet me pa tjetër të bëjmë diçka. Si shmanë këshim do të policisë. Duhet të largohemi, kemi vetëm 2 yje, nuk kemi dhe shumë yje, kështu që është pak me thjeshtë për t'ju larguar policisë. Për momentin nuk kemi këta janë. Të kalojmë diku drejt.
Asë për para, se... Ja, na doli dikush për para. Prit marrë në rrugën tjetër më mirë. Nuk e di se ku duhet të shpjek të makinën. Këtu marrëm këtë rrugën këtu. Kemi policin për banë. Bëjmë më mirë të fshimi këtë. Apo, na doli, iku policia. Kemi vetëm 1 milje larkë. Jam kurios të shoh se sa lek mund të fitoj njerë për... Me qenë se ishte me 3 rëpë dhe 3 lek më shumë. Zakonisht në GTA Online për të bërë lek më mirë më shpejt, duhet që t'i bësh të pak të në misione që kanë 2x ose 3x. Që t'i japën 2 fishën ose 3 fishën e aso që është normalja. Këtë makinë më duke se duhet të shpimim tek Simona. Edhe pak kemi dhe arrim tek Simona. Edhe vetëm kjo rruga këtu është, e mbaron kjo misione. Mund të rrim edhe që këte ose që nga krau tjetër. Arritëm. Të shohim lekët njerë, sa lek dhe në dojmë? Perfect! Well, not perfect, but it will do for now. Perfection is a cruel mistress. Shumë leket 27, shumë mirë që nga 27 ranking nga 6 arrim tek 7. Ky është goxha misioni mirë.